Mirdita, në informimin e sotëm në lidhje me situatën e infeksionit SARS-CoV-2 dhe sëmundjes COVID-19 në Shqipëri, ju bëjmë dije se 24 orët e fundit në Shqipëri kanë rezultuar 12 raste të reja pozitive nga 255 testime të kryera tek personat të dyshuar si bartës të kësaj sëmundje. Shumica e këtyre rasteve kanë qenë raste të personave të kontaktit të personave pozitiv të rezultuar në ditët e mëparshme dhe që janë evidentuar si të tillë fal hetimit shumë të kujdesshëm epidemiologjik të bërë tashmë në terren nga strukturat e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në të gjithë Shqipërinë. Shpërndara e këtyre rasteve të reja është si vijon. Në Fier ka 3 raste të reja. Po kaq raste të reja ka edhe në Kruj, po kaq edhe në Kamës. Ndërsa në Shkodër kemi 2 raste të reja, të ndjekur sot nga Tirana vetëm me 1 rast të ri pozitiv. Me shtimin e 12 rasteve të sotme, numri të prekurve në Shqipëri nga infeksioni SARS-CoV-2 ose sëmundja COVID-19 shkon në 832 në total nga 9531 raste të dyshuara dhe të testuara. Nga këto raste, 595 sot janë krejtësisht të shëruar, ndërsa mbeten aktiv 206. Siç që kemi informuar më parë, betejën nga kjo sëmundje e kanë humbur 31 veta, të shpërndar si më poshtë. 18 kanë qenë nga qarku i Tiranës, 6 nga i Durrësit, 3 nga i Fierit, 1 nga i Vlorës, 2 nga i Shkodrës dhe 1 nga i Kukësit. Shpërndarja gjeografike e rasteve që sot mbeten aktiv në Shqipëri është si më poshtë vijon. Në Tiranë mbeten pozitiv 98 raste, në Kruj 69, në Shkodër 16, në Kamës kemi 6 raste aktiv, në Kurbin 4, në Elbasan dhe në Fier kemi nga 3, në Mirdit kemi 2, në Berat 2 dhe në Durrës 1. Ndërsa në të gjitha qarqet e tjera ose vendet e tjera ku kemi pasur të prekur, sot janë të shëruar pa asnjë rast tjetër pozitiv. Në të 2 spitalet Covid, aktualisht janë të shtruar 36 pacient dhe 8 prej tyre po marrin kujdesin e duhur në shërbimin intensiv. Pjesa tjetër e të sëmurve ndiqen nga mjekët e familjes. Situata epidemiologjike e infeksionit SARS-CoV-2 dhe sëmundja COVID-19 në Shqipëri po monitorohet me shumë kujdes nga të gjitha strukturat shëndetësore. Veçanërisht në këtë situatë të lehtësimit të masave është rritur shumë vigjilenca për gjurmimin, për testimin, identifikimin në kohë të rasteve të dyshuara me COVID-19 si dhe të kontakteve të tyre në mënyrë që situata të vazhdojë të mbahet në kontroll. Pikërisht në këtë moment, është shumë e rëndësishme dhe Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon që qytetarët të vazhdojnë të respektojnë masat e rekomanduara nga autoritetet shëndetësore, sidomos distancimin fizik, si nga mjetet më efikase për parandalimin e infeksionit. Po ashtu, bizneset e hapura në këtë moment duhet të respektojnë me shumë rigorozitet protokollet e sigurisë në mbrojtje të shëndetit publik dhe të parandalimit të shtimit të infeksionit. Ftojmë të gjithë qytetarët të vazhdojnë të mos i neglizhojnë shenjat e sëmundjes COVID-19 që tashmë janë bërë të ditura edhe kur ato mund të duken si minimale dhe të telefonojnë menjëherë numrin e urgjencës kombëtare 127 që kanë vazhduar të bëjnë deri tani, nëse ata kanë dyshim që mund të jenë të prekur nga ky infeksion. Për të kontaktuar mjekun e familjes, për pyetje në lidhje me sëmundjen COVID-19 apo në lidhje me virusin SARS-CoV-2, si edhe nëse ndihet nevoja për një asistencë psikologjike, qytetarët duhet të vazhdojnë të kontaktojnë numrin 0800 40 40. Ju faleminderit.